E ka menduar ndo njëherë të lesej të mos shkën zjedje në që se do dëmë të mërë pjesë? LSI nuk e mendon. Nuk e mendon këtë, mendon që duhet gjetur një zgjidhje me pa tjetër, si me opoziton, ashtu dhe me një pjesë tjetër të majorancës në mënyrë që vendi të ketë stabilitetin e duhur dhe kjo besoj që është një interes të gjithve ne dhe të çdo qytetari. Ndërkohë ju, sipas pritshmërive, ku do të jeni deputete? Unë për momentin jam e vendosur pranë njësis bashkiake numër 1, njësis administrative numër 1 dhe jam duke punuar shumë bashkë me strukturat, me strukturat atje. Bëri bujt deklarata juaj se Ilir Meta do ishte kryeministër në zgjedhjet të ardhshme me entuziazëm e drejtuar të grave. Vazhdojnë të keni akoma këtë shpresë apo shpirtëshmëri? Tani unë nuk e di pse duhet bën të bujë një deklaratë e tillë, sepse unë nuk dhash ndonjë deklaratë për shtyp, as nga Ministeri i Integrimit, as zyrtare. Pa tjetër që kur ne jemi me elektoratin, të gjithë ne shpresojmë për kryetarin tonë për të qënë në krye. Por kjo nuk do të thotë që është diçka zyrtare, apo se ne kemi marrë një vendim për të bërë Ilir Metën kryeministër. LSI si është e vetën pas të mbledhjes qershorit, forcë e parë, e dytë, e tretë? Ne nuk është se kemi menduar për renditje dhe atë edhe si kur të kemi ne dëshira tona e vendosë populli shqiptar me votë në 18 qershor. Pa pësën, apo duhet presim dhe një prilë? Ne jemi në koalicion, jemi munduar gjithmonë të ruaj me fanatizëm, do t'a quaja unë çdo pikë të kontratës të cilën ne e kemi ende në vazhdimësi me Partinë Socialiste dhe do t'a bëjmë këto deri në fund, kështu që nuk besoj se është momenti për diskutuar për koalicionin, pa tjetër që ditët në vijim dhe javët në vijim do tjetë një temë diskutimi, por në këto momente ne jemi shumë të fokusuar të puna e përbashkët që kemi bashkë me Partinë Socialiste.